Ndjeni të trishtuar për mbarimin e verës? Ju mungon gjallëria dhe ngjyrat? Nuk keni pse. Në QTU kam vërritur koleksion i ri vjeshtë dimër, mbushur plot ngjyra dhe ide të reja për garderobën tuaj. Markat më të njohura me koleksione që do t'ju mahnisin dhe do t'ju ngrenë përsëri humorin. Vjeshta nuk ka pse të jetë trisht, sepse në QTU do të gjeni sërish kënaqësinë e blerjeve.